Shkëm tani drejt për drejt me aktivitetin që po zhvillon në Shkodër, pra edhe me pranin e kryetarit Partisë Demokratike Basha, prezantimi i kandidatit atje. Apo bindje caktuara. Ju sot votoni administratorin e qytetit, të ki cili i besoni qelsin e historisë dhe dignitetit që u buron nga rënjët tuaja. Shkodra sot është në uthkryq, dhe nëse nuk e ndjeni dot, shikoni për rreth dhe numroni të rinjt rrugëve të Shkodrës. Shkodra me të vërtetë arsoi Iran, por kjo nuk do të thotë ta lëm votrën të plaket e Shkodrën të vdes. Shkodra duhet gumzhi nga zërat e të rinjve. Shkodrës duhet të rikthehet e ardhmja. Shkodra duhet të ofrojë mundësi që të gjithë të rikthehen në habitatin e tyre. Shkodra nuk duhet jetë thjesht votra e gjyshërve dhe muzika që maj mend nga fëminia, por duhet jetë ndalesa, qendra dhe graviteti që na ripret të rikthehemi dhe këtë herë me mundësi plot. Ky është premtimi i babës tem sot, Karshimeje. Tek shoj imat që i kërkon sot vetbesimin Shkodrës, shoj një njeri të ndershëm, krenar dhe dinjitoz. Ndje me fat, me shumë fat që kam në bazat e mia kontributin e një njeri si babi im. Për asë një qast të jetës time, nuk ditë më ketë mësuar asë gjë tjetër, përveç se moralit kulluar, punës e pa lodhur, për kushtimit pa negociushëm, krenaris që duhet fituar, bashkëpunimit që duhet gjetur me të smiç të mirë dhe të drejtë. Unë pres, di dhe dua, që të njëjtin kontribut me aq dashni, a i doja për cjeli edhe Shkodrës. Sepse më shumë se kur, Shkodra ka nevoj për dikë jo vetëm qytetar, por punëtor dhe të ndershëm. Tek i matë, dhe këtë mendojnë e gjithnjë, nuk gjeni thjesht njerëzin serios që është i përkushtuar biznesit, politikës apo administrimit, por gjeni bashkëshortin, babin dhe gjyshin, e një njeri që ja ka dalë të ndërtë një familje e cila është krenare për të, në Shkodrën e ti, me shkodranëve të ti. E unë jam e bindur që a i do t'ja dali, ta rikthej Shkodrën në pjedestalet e krenarisë që i takon. Ju faleminderit.